Britania ndryshon qëndrimin me Europën. Londra deklaron se do të paguajë gjysmën e shumës e kërkuar nga Bashkimi Evropian. Kreu i thesarit në Britaninë e Madhe, George Osborne, deklaroi se do të paguajë rreth 800 milion pound për buxhetin e Europës. Well, the bill, instead of being 1.7 billion pounds, will be around 850 million pounds. Fatura nuk do të jetë 1.7 miliard pound, por rreth 850 milion pound. Zbritja e shumës nga ana jonë do të zbatohet në mënyrë të plot. Ne do të paguajmë në dy koste, në 6 mujorën e dytë të vitit të ardhshëm. Ndërkohë, ministri francez i financave Michel Sapin ka bërë të ditur se Britania ka afat të paguajë 2.1 miliard euro Bashkimit Evropian deri në shtator të vitit 2015. Je pense que cela ce vers quoi l'on converge mais attendez la décision et c'est la position. Britania e Madhe ashtu si shtetet e tjera kanë datën 1 shtator 2015 afatin e fundit për të paguar. Britania do të duhet të dorëzojë 2.1 miliardë euro në Bruksel, të cilat përkthehen në pagesa të prapambetura që nga viti 2002, përkatësisht 150 milion euro në vit për 11 vite. Më herët edhe kancelaria gjermane Angela Merkel e shprehur se do të shikonte më shumë mundësinë e largimit të Britanisë nga Bashkimi Evropian.